Mirëmëngjes për gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Jeni në shoqërinë time deri në orën 14 e nisim së bashku me Shtypin e shkruar për të vijuar më pas me edicionin informativ. Gazeta e parë për ditën e sotme është Gazeta Shqiptare. Titulli kryesor i kësaj të përditshme: ndihma ekonomike 3200 përfituesit në Tiranë. Emrat: Bashkia publikon listën e asistencës në kryeqytet. Këshilli Bashkiak përgatitet të miratoj pagesat e korrikut, e marrin invalidët, jetimët, viktimët e trafikimit dhunës dhe prindërit me shumë fëmijë. Nga faqja 8 deri në faqen 12 keni listën e plot. Rrëfimi Edi Ramës jap se vizatoj në zyrë. Refugjatët do të bëjnë pjesën tonë. Televizioni ZDF intervist në ateljen e kryeministrit Rama, media gjermane me vizion artisti pasionit, Rama Europën e duam se kemi parë luftën, në faqen 3 të Gazetës Shqiptare. Vjojmë me të tjerë tituj: Basha drejtësia e kapur po mbron Dakon, Tahirin dhe Gjiknurin. Në faqen 4. Rahja në Durrës, babai i autorit që dhunoi avokatin, faji prokurorit keqardhje për aktin, në faqen 7. Marrëveshja Shqipëri-Greqi, deti i Kocias akuzon opozitat në dy vendet ka negativitet, në faqen 2 të Gazetës Shqiptare. Projekti KEA drejton 15 pyetje qeverisë për prishjen e teatrit kombëtar, në faqen 5. Përplasja kryetari i PD-s në Gram, sham policët në rrugë, nis procedimi penal, detajet në faqen 6. Në suplementin Milosao, sot do të mund të lexoni Akili falej Zeusit Pellazgjik të Dodonës, vepra e Herodit për orakullin e Dodonës dhe banorëve rreth saj. Në brendësi, Aristotel Mici, Recep Ferri, Arqile Teta, Vahid Hyzoti. Shohim dhe opinionet e ditës që vinë sot në Gazetën Shqiptare. I pari vjen nga Ken Blackwell, prapaskenat e një komploti të pandaluar terrorist, në faqen 21. Opinioni i ditës sot vjen në faqen 22 nga Denisa Daka, heshtja i vret të gjithë. Këto të nderuar shikues ishin titujt kryesorë sa i përket Gazetës Shqiptare. Sigurisht do të rikthehemi edhe një herë në fund për t'i riparë. Shkojmë të radhë tek e përditshmja Panorama. Titulli kryesor i kësaj të përditshme: bonusi i strehimit, aplikimet për shtëpi, dalin formularët e rinj, zbardhet projekt vendimi i Këshillit Bashkiak, procedura e re për të fituar bonusin e strehimit dhe si plotësojnë formularët e rinj të aplikimit, në faqen 9. Prapaskenat si zbuloi Lia Tërpini aktoret Yllka Muj, Raimonda Bulku, rrëfimet e mjeshtrit të kameras për femrat në filma. Në suplementin Gruaja, këtë dhe të tjera shkrime nga faqja 13 dhe në faqen 18. Nga vitet në burg të takimi në zyrën e Enver Hoxhës, si e shtyn vendosjen e bustit të Ardnorit në parlament. Visar Zhiti kujton ish krye parlamentarin i shkojnë e xhmia Hoxhës në burg për bustin, më thanë, për ta lënë për më vonë. Nga faqja 6 deri në faqen 7 të Gazetës Panorama. Kreu i opozitës Basha u kapën me bandat, Marku e Prela fshehin përgjimet për Dakon dhe Gjiknurin, në faqen 3. Ngërçi për gjyqtarët, reforma PD dhe PS përplasen për 84 votat, në faqen 2. Intervista Rama flet për ZDF-n gjermane, Angela Merkel i shpëtoi nderin e Europës, në faqen 4. Prokurori kriminal pagoi djalin tim për të dhunuar avokatin, në faqen 10 të Gazetës Panorama. Peshk mban titullin shkrimi nga Edmond Tupja, në rubrikën Vath në vesh, në faqen 21 do të mund ta lexoni të plot. Godina e teatrit është një copëz parajse në ferrin që jetojmë. Një shkrim ky, një opinion nga deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku, do të mund ta lexoni të plot në faqen 20 të Gazetës Panorama. Heshtja i vret të gjithë nga Denisa Daka. Vjen edhe në Gazetën Panorama në faqen 20 të saj.
Këto ishin dhe titujt kryesorë sa i përket të përditshmes Panorama. Kalojmë këtë radhë tek koha jon. Titulli kryesor i kësaj të përditshme: Kryeministri lutet LSI-s për votat e magjistraturës. Në princip, ne nuk bashkëpunojmë me këtë majorancë moniste, aq më tepër jashtë tryezës politike pozit-opozit. E kanë kohë që lodhen në për kafene, edhe më të kohët që fabrikojnë lajme për takime jo institucionale me opozitën. Dialogu politik është institucion jo pazar, ka deklaruar Monika Kryemadhi në faqen 3 të gazetës Koha Jon. Flet Luana Rama, drejtësia është marrë peng shteti në prag të rënjes, në faqen 2. Erion Veria i bashkohet nismës presidentit për dhurimin e gjakut, në faqen 24. Lulzim Basha në Durrës të ndalojmë Ramën, po vendos diktaturën e krimit, në faqen 5. Oert Bylykbashi: nuk mund të votojmë me ligje që japin Ramës drejtësinë, në faqen 2. Nga majoranca, Vasilika Hysi, opozita të tregohet e përgjegjshme të votojë ligjin e Partisë Socialiste. Intervista për televizionin gjerman ZDF, Edi Rama në televizionin gjerman ZDF: jemi gati të bëjmë pjesën tonë për refugjatët, në faqen 6. Manastir Liu rihapet shtëpia e pushimit për fëmijët e institucioneve të përkujdesit social, në faqen 8 të gazetës Koha Jon. Dhe këtu kemi përfunduar edhe me të përditshmen Koha Jon, të nderuar shikues. Kalojmë këtë radhë me njëherë tek gazeta Tema. Gazeta Tema sot hapet me këtë kryetitull: situata ku jetojmë përkufizohet si mallkimi i Ballkanit, kryeministri Edi Rama intervistë për gjermanen ZDF. Në faqen 4 dhe në faqen 5 do të mund ta lexoni të zbardhur intervistën e tij në brendësi të gazetës Tema. Kreu i PD-s kërcënon policët: mbajeni mend çka për t'ju punuar. Këlysh të Fatmir Xhafajt, në faqen 3 të gazetës Tema. Projekti i bashkisë Tirani gjithë tregu i Gabit do të transferohet në Shkozë, në faqen 11. Jani Ekonomi, avokat i burgosur që i shpëtoi jetën fëmijës Xhelatit në kampin e Vlashukut, në faqen 10 dhe në faqen 11. Sali Berisha i trëmbet të përballjes me Artan Hoxhën, RTS censuron gazetarin, në faqen 3. Në rubrikën Antena brenda familjes, Kunati qetëson biznesmenin fusha: do t'i prishim kullat për të mirën tënde. KPK përmbysi këmbguljen e DSIK-s për djegjen e Ilir Toskës, në faqen 6 dhe në faqen 7. Presidentja kroate teston mërit mes Shqipërisë dhe Kosovës, mban titullin shkrimi nga Merobaze, sot vjen i plot, në faqen 8. Nga Enver Robelli do të mund të lexoni Kroacia, Kolinda dhe Rena me kilogram, në faqen 8. Nga Blerim Latifi: pse nuk duhet marrë seriozisht Mustafa Nano, në faqen 9 të gazetës Tema. Dhe këtu kemi përfunduar edhe me të përditshmen Tema, të nderuar shikues, për shkuar këtë radhë tek gazeta Sot. Titulli kryesor i kësaj të përditshme: ndërkombëtarët marrin në dorë dosjen e aferës së Çez, PS paralajmëron çështja nuk mbyllet, pa u dënuar Meta me Berishën, në faqen 2 dhe në faqen 3 të përditshme Sot. Skandalet e KLD-s, Yasin Ishani dhe Meta zgjatën mandatet e inspektorëve me nisjen e reformës, ligji u ka ndaluar funksionet. 21 korriku fatos Klosi, politika nuk e donte reformën në drejtësi, vetingu mori rrugë fal ndërkombëtarëve, gjyqësori sektori më i korruptuar. 2 vjet nga miratimi i reformës në drejtësi, Yasin, Meta, Berisha, Basha zvarritën ligjet dhe vetingun gjyqësori u zhyt në kaos, në faqen 4 dhe në faqen 5 të gazetës Sot. Zbardhen premtimet e qeverisë ndaj BE-s, goditje në nivelet të larta e sekuestrime pasurish, hetime për pushtetarët edhe jashtë vendit, në faqen 7. Reforma zgjedhore rikthen ankthin tek LSI, PS, PD me plan B për ndryshimin e sistemit, ja pikat e dakordsuara, në faqen 8. Lulzim Basha ndryshon strategji, nis tur takimesh në gjithë vendin për aksionin e shtatorit, sulmon reformën në drejtësi, në faqen 9.
PDPS përplasen për magjistratët Vasilika Hysi thirrje opozitës të jap konsensus. Bylykbashi paralajmëron votën kundër në faqen 6. Po bëhen ligje skandaloze që shkarkojnë institucione. Qëndrimi Mirela Kumbaros është fyes për artistët. Nga Edmond Budina ky shkrim në faqen 18 do të mund ta lexoni të plot. Arkiva e CIA-s ja si agentët e infiltruar në territorin shqiptar luftuan me sigurimin dhe ushtrinë. Strategjia që u ndoq për t'u aratisur jashtë kufijve në faqen 12 dhe në faqen 13. Rregulloria e re, bizneset do të deklarojnë në etiketën e mallrave vlerat ushqimore dhe alergjenët e produktit në faqen 10. Shohim komentet dhe analizat e gazetës Sot. I pari vjen nga Besi Bekteshi, pse tanët nuk kanë ngjashmëri me presidenten Kolinda Kitarović. Nga Skënder Mulliqi, ndarja e Kosovës si pjesë e krimit mbi njeriun ton. Nga Pandeli Bardhi, më mirë me shejtanin brenda apo. Këto ishin titujt kryesor edhe të gazetës Sot. Të nderuar shikues, do të ndalemi këtë radhë tek e përditshme më e madhe sportive në vend, Panorama Sport. Titulli kryesor i kësaj të përditshme: lëvizja surprizë, Vllaznia i beson në stolin Hasan Likës. Ekskluzive, klubi shkodran zgjedh trajnerin që mbylli sezonin me luftëtarin. Suad Lici bind teknikun kryeqytetas, pritet vetëm prezantimi në faqen 9. Presidenti i Federatës Letonisë dyshoi te lojtarët e luftëtarit në faqen 2 dhe në faqen 3. Tirana në ankth. Sentamu peng i një dëshmie në faqen 7. Të kush Partizani pret City Ben, por problemi i madh është në sulm në faqen 4. Galaci u zoni drejt shitjes në Kroaci për 200.000 euro në faqen 5. Skënderbeu, Shehi dhe Shkëmbi bëjnë paqe. Barazim në miqësore, ish kapiteni surprizohet nga tifozët, largohet sulmuesi Robinho në faqen 6 të gazetës Panorama Sport. Gati regjistrimi, Liga Profesioniste me rrjet 10 klube hedhin firmën në faqen 12. Milan i shkarkon Fazonën, Eliot e akuzon për tradhti. Pas Vrasjalikos, Interi pakt të fshet me Vidalin në faqen 16. Nga Mercato, Sozia e Pjanic, Kante dhe Thiago në orbitën e Juves në faqen 18. Misoria, Kovac e nis super, Bayerni gjyqëzon Paris Saint-Germain në faqen 19 të gazetës Panorama Sport. Këto ishin edhe titujt kryesor sa i përket gazetës Panorama Sport. Të nderuar shikues, do t'i rikthehemi edhe një herë në fund, sikurse e thash edhe pak më parë, gazetës shqiptare për të parë edhe një herë titujt kryesor të kësaj të përditshme. Ndihma ekonomike, 3200 përfituesit në Tiranë. Emrat Bashkia publikon listën e asistencës në kryeqytet. Këshilli Bashkiak përgatitet të miratoj pagesat e korrikut, e marrin invalidët, jetimët, viktimat e trafikimit, e dhunës dhe prindërit me shumë fëmijë. Rrëfimi Edi Ramës, ja pse vizatoj në zyrë, refugjatët do të bëjnë pjesën tonë. Televizioni ZDF intervist në atelje. Media gjermane me vizion, artist i pasionit, Rama Europën e duam se kemi parë luftën në faqen 3. Basha, drejtësia e kapur, po mbron Dakon, Tahirin dhe Gjiknurin në faqen 4. Baba i autorit që dhunoi avokatin, faji prokurorit keqardhje për aktin në faqen 7. Shqipëri-Greqi, Deti Kocias akuzon opozitat në të dy vendet ka negativitet në faqen 2. Projekti KEA e drejton 15 pyetje qeverisë për prishjen e teatrit kombëtar në faqen 5. Kryetari i PD-s të Gramsh shan policët në rrugë, nis procedimi penal në faqen 6. Detajet. Shohim dhe opinionet. I pari vjen nga Ken Blackwell, pra pas skenat e një komploti të parandaluar terrorist në faqen 21. Opinioni i ditës vjen nga Denisa Daka, heshtja i vret të gjithë në faqen 22, ndërkohë në suplementin Milosal,
Sot do të mund të lexoni Akili falej Zeusit pillazgjik të Dodonës, vepra e Herodit për orakullin e Dodonës dhe banorëve rreth saj. Në brëndësi Aristotel Mici, Recep Ferri, Arqilet Teta, Vahid Hyzoti. Këto ishin titujt kryesore dhe të gazetës shqiptare të nderuar shikues. Këtu kemi përfunduar me Shtypin e shkruar. Do të shkëputemi për pak publicitet, rikthehemi në orën 8:30 me edicionin informativ.